Përshëndetje miq. Jemi së bashku përsëri në Balkan Magazine në Ora News. Unë jam Linda Karadaku. Do të flasim sonte për një çështje mjaft të rëndësishme e cila ka të bëjë me rritjen e kërcënimit terrorist për Evropën. Patëm ngjarjet në Francë, në Paris dhe në pjesë të tjera të Francës, kemi një numër aksionesh të agjensive ligjvënëse në një numër të vendeve të Evropës kundër celulave terroriste apo personave të dyshuar për lidhje me terrorizmin. Ndërkohë që kemi sigurisht një shtim të masave të sigurisë dhe në vende të tjera që nuk janë prekur, por të cilat ndjehen të kërcënuara ose nuk ndjehen të kërcënuara për momentin, megjithatë janë pjesë e luftës globale kundër terrorizmit. Ministrja e Kosovës për dialogun Edita Tahiri ka paralajmëruar futjen e çështjes së transportit ajror në dialogun e Brukselit, si dhe mundësinë e fillimit të bashkëpunimit të Republikës së Kosovës dhe Serbisë në këtë fushë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ministrja Tahiri ka thënë se tashmë është arritur pajtueshmëria në parim në Bruksel që çështja e bashkëpunimit ndërshtetëror në fushën e transportit ajror midis Kosovës dhe Serbisë të vihet në agjendën e dialogut të Brukselit. Pajtim i arritur në takimin e mbajtur në raundin e bisedimeve të nëntorit 2014. Zonja Tahiri ka thënë se ky pajtim do të konfirmohet edhe në takimin e nivelit të kryeministrave dhe përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, i cili është paraparë të mbahet në fillim të muajit shkurt. Aeroporti i Prishtinës është hapur zyrtarisht në vitin 1965 nga qeveria e atëhershme jugoslave për të përdorur për qëllime ushtarake. Më pas u hap për fluturime drejt Beogradit në vitet 90. Gjatë viteve 90, aeroporti filloi të operoj me fluturime ndërkombëtare, veçanërisht për dhe nga Zvicra dhe Gjermania. Platforma dhe terminali i pasagjerve janë rinovuar dhe zgjeruar në vitet 2002 dhe 2009, ndërsa në qershor të vitit 2006, aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës mori çmimin si aeroporti më i mirë nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve. Aeroportet fituese u zgjodhën për ekselencë dhe arritje në një numër disiplinash, përfshi zhvillimin e aeroportit, operimet, objekte, sigurinë, garancinë dhe shërbimet për konsumator. Aeroporti është dhënë me koncesion në maj 2010 për Limac Holding Aeroport de Lyon me kontrat 20 vjeçare. Një terminal prej 42.000 metra shkatror u kompletua në tetor 2013 dhe filloi të operoj në nëntor të vitit 2013. Kompanitë ajrore pritet të rrisin numrin e fluturimeve nga ky aeroport, duke pasur ndërkohë edhe çmime të favorshme të biletave. Autoriteti i Aviacionit Civil i Republikës së Kosovës është themeluar si agjensi e pavarur rregullatore për aviacionin civil. Ai është përgjegjës për rregullimin e sigurisë së aviacionit civil dhe rregullimin ekonomik të aeroporteve dhe shërbimeve të navigacionit ajror në Republikën e Kosovës. Vazhdimisht harton rregulla dhe kërkesa ligjore për të përputhur legjislacionin dhe procedurat e aviacionit të Kosovës me kërkesat ndërkombëtare, siç janë standardet dhe praktikat e rekomanduara të Organizatës Ndërkombëtare të Aviacionit Civil dhe veçanërisht në kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian si pjesë e detyrimeve sipas marrëveshjes së zonës së përbashkët evropiane të aviacionit, në të cilën Kosova është palë kontraktuese. Një nga shtyllat themelore të sigurisë në aviacion është zbatimi i sistemeve për menaxhimin e sigurisë nga të gjithë operatorët, nga aerodromet, kompanitë ajrore deri tek ofruesit e shërbimeve të trafikut ajror dhe të organizatave mirëmbajtëse. Aeroporti i Prishtinës, ashtu si aeroportet e tjera në Ballkan, në Evropë dhe në botë, funksionon me masa sigurie, të cilat janë shtuar në një situatë të re globale me kërcënime terroriste. Aktet e fundit terroriste në Francë dhe kërcënimet që vijnë nga grupet terroriste islamike e bëjnë sigurinë e aeroporteve edhe më delikate. Pas sulmeve të fundit në Paris, është rritur siguria në aeroportet franceze. Ushtria franceze ka vendosur më shumë trupa në ndihmë të 2000 forcave të personelit të sigurisë në aeroportin e mbingarkuar të kryeqytetit Charles de Gaulle. Në mbarvendin janë dislokuar 122.000 policë dhe forca të mbrojtjes së qytetarëve, kryesisht në shkollat hebraike dhe në mjetet e transportit. Ndërkohë, forcat e ushtrisë janë shpërndarë në mbrojtje të objekteve që mund të bëhen shënjestre terroristëve edhe në Belgjikë, duke përfshirë disa ndërtesa të lagjes hebraike në qytetin port të Antwerpit. Kjo është era e parë në 30 vjet që autoritetet përdorin forcat e ushtrisë në mbështetje të policisë në qytetet belge. Forcimi i masave të sigurisë erdhi pasi autoritetet arrestuan të dyshuar për lidhje me grupet e Shtetit Islamik.
Ndëmbarë Gjermani, ndërkohë, ja rritur masat e sigurisë kryesisht në rrjetin e transportit, përfshirë edhe stacionin e trenit në Dresden, ku një grup i veçuajtur Evropianët Patriot kundër islamisimit të perëndimit ka organizuar 3 muajt e fundit protesta anti-islam. Do të flasim për këtë temë me zotin Drita Gjombala, i është drejtori përgjithshëm i aviacionit civil të Kosovës. Zoti Gjombala, i përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, siç e thamë edhe në fillim, kemi një kërcënim serioz të terrorizmit ndaj Evropës. Vendet e Ballkanit janë pjesë e Evropës dhe sigurisht Kosova nuk mund të ishte jashtë kësaj përpjekje globale kundër terrorizmit. Ju në aviacionin civil të Kosovës, a keni shtuar masat e sigurisë në dritën e këtyre ngjarjeve që po ndodhin? Faleminderit për pyetjen. Do filloja me një statistik të bërë nga organizata prestigjoze rrjeti sigurisë aviacionit. Edhe pse në vitin 2014 ka pasur disa aksidente të profilit të lartë në fushën e aviacionit civil, viti i kaluar ka qenë viti më i sigurt në historinë e aviacionit. Standardet e sigurisë dhe të sigurimit, kur them sigurisë, e kam fjalën për masat që merren nga shtetet për të garantuar licencimin, certifikimin e personelit dhe pajisjeve, dhe të sigurimit, kam fjalën për masat që merr shteti dhe operatorët për ta mbrojtur aviacionin civil nga ndërhyrjet e paligjshme në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari. Pra, gjitha këto masa janë në përputhje me rregullat e ICAO-s dhe kuadrin ligjor të BE-s në këtë fushë. Edhe në rastet kur nuk ka kërcënime të prekshme nga ndërhyrjet e paligjshme në aviacionin civil, rregullat e BE-s në këtë fushë janë shumë strikte dhe këto zbatohen në përpikëri në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Aeroporti Prishtinës ka instaluar së fundmi pajisje të teknologjisë së lartë dhe ka staf të përgatitur për të identifikuar rreziqet dhe parandaluar çdo përpjekje për ndërhyrje të paligjshme në operimet e aviacionit civil. Në Kosovë gjithashtu kemi edhe Këshillin Kombëtar për sigurimin e aviacionit civil, i cili udhëhiqet nga Ministri i Punëve të Brendshëm dhe në mënyrë reaktive, por edhe proaktive, studion gjendjen e sigurisë dhe rrisqet që mund t'i kanosen aviacionit civil në veçanti. Përveç kësaj, autoritetet shtetërore përmes auditeve dhe inspektimeve të pavazhdueshme garantojnë zbatim strikt të këtyre standardeve nga operatorët e aviacionit civil. Natyrisht që nuk mund të them në holësi tash për masat që merren nga autoritetet shtetërore, nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës dhe auditet dhe inspektimet e shtuara nga Ministria Punët të Brendshme në bashkëpunim me autoritetin aviacionit civil, por të gjitha masat janë në drejtim të garantimit të sigurisë fluturimeve dhe parandalimit të çfarë do lloj ndërhyrje të paligjshme në aviacionin civil në Republikën e Kosovës. Po, Dridan, si pasqyrohet në taksat e aeroportit kjo rritje e masave të sigurisë? A kemi një rritje të taksave të aeroportit? Jo, nuk ka një rritje të tarifave që mbledh aeroportin ndërkombëtar i Prishtinës për shërbimet e ofruara. Sidoqoftë, legjislacioni në fuqi parashikon që në biletën e çdo udhëtari mblidhen nga 6 euro, të cilat janë të dedikuara për mbajtjen e masave të sigurimit dhe rritjen e tyre në rast të nevojës. Viteve të fundit, si thash, janë bërë investime të mëdha në përmirësimin e teknologjisë për detektimin e çfarëdo lloj materiali që mund ta rrezikojë sigurimin e aviacionit civil. Pra nuk ka rritje të taksave të aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës, këtë gjë e kemi përcaktuar edhe me marrëveshjen e koncesionimit me partnerin privat. Gjatë 20 viteve sa do të jetë në fuqi marrëveshja për koncesionimin e aeroportit, është dakorduar midis palëve, pra qeverisë së Republikës Kosovës dhe partnerit privat, që të mos ketë ngritje të tarifave që mbledh aeroporti për shërbimet e ofruara. Kosova është në fakt pjesë e hapësirës ajrore e cila kontrollohet nga NATO. Si ndikon kjo në aviacionin civil? Përkundër faktit që hapësira jonë ajrore që nga viti 1999 është në përgjithësinë e NATO-s, fal bashkëpunimit të shkëlqyer midis autoriteteve civile dhe ushtarake, aviacioni civil ka pasur një zhvillim të hofshëm gjatë gjithë këtyre viteve. NATO vazhdon të ketë përgjegjësi të rëndësishme në hapësirën tonë ajrore, sidoqoftë
Të gjitha operimet rregullohen dhe mbikëqyren nga autoritetet civile të Republikës së Kosovës në përputhje me Konventën Ndërkombëtare në fuqi, Ligjin për aviacionin civil dhe aktet përkatëse nënligjore që bërojnë prej këtij ligji. Në prill të vitit të kaluar është hapur hapësira e lartë ajrore e Kosovës për mbikalimet të avionëve civil. Një kohë të gjatë, pra që nga viti 1999, hapësira e lartë ajrore e Kosovës ka qenë mbyllur për mbikalimet të avionëve civil, pra ka qenë një zonë gri në hartën evropiane të aviacionit. Ky ka qenë një shembull, një proces, them, shembullor i bashkëpunimit rajonal, i udhëhequr nga NATO-ja, bazuar në përgjegjësitë që ka në hapësirën ajrore të Kosovës, dhe me pjesëmarrje të organizatave relevante, siç është Organizata Ndërkombëtare e Aviacionit Civil, Eurocontrolli, BE-ja, Asociacioni i Kompanive Ajrore, Autoritetet e Republikës së Kosovës dhe shtete tjera të rajonit. Mirpo nuk është ky hapi i fundit. Hapi i radhës është normalizimi i plot i hapësirës së ult ajrore të Kosovës. Natyrisht, duke ditur përgjegjësitë e NATO-s, jemi duke punuar ngushtë me NATO-n dhe partnerët e tjerë për të hapur korridore të reja të fluturimeve në aeroportin e Prishtinës. Tash për tash, të gjitha fluturimet kryen vetëm përmes një korridori që na lidh me Republikën e Maqedonisë. Kemi në plan hapjen e korridoreve të drejtpërdrejta me Shqipërinë, me Malin e Zi, eventualisht edhe me Serbinë. Me hapjen e këtyre korridoreve të reja, do të shkurtohen fluturimet në aeroportin e Prishtinës për 15 deri në 20 minuta. Nga ky shkurtim, pra do të ketë përfitim të ndjeshëm për të gjitha kompanitë ajrore që fluturojnë këtu, sepse e ulin kostën e operimit, do të ketë përfitime për agjencinë tonë të shërbimeve të navigacionit ajror, do të ketë përfitime ambientale dhe pasi që thash se do të ketë shkurtim të kostës së operimit për kompanitë ajrore, presim që kjo të reflektohet edhe në uljen e çmimit të biletave për udhëtarët që fluturojnë në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari. Pra, kjo do të reflektohet edhe në xhepin e qytetarëve, duke pasur një ulje të çmimit të biletave. Shpresojmë. Qëllimi është që kjo të reflektohet edhe në zbritje të biletave të udhëtimit në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari. Drejtan, po në raport me Shqipërinë, si është bashkëpunimi aktualisht? Bashkëpunimi me Shqipërinë, do thoja, është një storje e veçantë suksesi. Ky bashkëpunim shtrihet në të gjitha fushat e aviacionit civil, duke përfshirë rregullimin e aeroporteve dhe shërbimeve të navigacionit ajror, sigurinë e fluturimeve, menaxhimin e cilësisë, rregullimin ekonomik, si dhe procedurat e administratës. Bashkëpunojmë duke shkëmbyer legjislacionin në fuqi, duke hartuar bashk akte normative, duke shkëmbyer materialet udhëzuese, procedurat e inspektoreve dhe mbi të gjitha përmes inspektimeve dhe auditeve të përbashkëta. Drejtoret e Autoritetit Civil Shqiptar dhe Autoritetit Aviacionit Civil të Kosovës kanë autorizuar dhe kanë lëshuar kredencialet e nevojshme për inspektorët e autoritetit motor që të kryejnë auditime dhe inspektime si të ishin inspektor të atij vendit. Pra ka auditime dhe inspektime të përbashkëta të operatorëve të aviacionit civil në Shqipëri, ku marrin pjesë pra edhe inspektorët tanë dhe auditime të aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, Agjencisë së Shërbimeve të Navigacionit Ajror, ku marrin pjesë inspektorët e Autoritetit Aviacionit Civil Shqiptar. Pra, bashkëpunimi rajonal është një nga mekanizmat kryesor që kanë autoritetet e vogla të aviacionit civil dhe nuk mund t'i kenë të gjitha burimet e nevojshme brenda shtëpisë. Ky bashkëpunim është edhe një shtys e fuqishme në integrimet tona të përbashkëta në hapsirën e përbashkët evropiane të aviacionit. Do thosha se bashkëpunimi i shkëlqyer midis Autoritetit Aviacionit Civil Kosovës dhe Autoritetit Aviacionit Civil Shqiptar janë shembulli bashkëpunimit rajonal, të cili shpesh i referohen edhe në Komisionin Evropian dhe organizata tjera panevropiane në fushën aviacionit. Drejtan, ju e përmendët pak idenë e bashkëpunimit me Serbinë dhe nevojën në fakt të bashkëpunimit me Serbinë. A ka diçka konkrete në këtë? A mund të jetë kjo pjesë e bisedimeve me Serbinë? Po, para disa ditësh, ministrja përgjegjëse për dialog, zonja Edita Tahiri, informoi publikun se një nga pikat që mund të futet në agjendën e dialogut midis Republikës së Kosovës dhe Serbisë është edhe normalizimi në fushën e aviacionit civil.
Natyrisht, Autoriteti Aviacionit Civil dhe institucione tjera përgjegjëse në fushën aviacionit civil janë në dispozicion për ta përkrahur teknikisht me ekspertizë delegacionin e Republikës së Kosovës. Për fat të keq, Autoriteti Aviacionit Civil i Serbisë është një nga autoritetet e rralla në rajon me të cilët nuk kemi asnjë lloj bashkëpunimi. Ne tashmë kemi nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi edhe me Maqedoninë, kemi bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me ta, me Shqipërinë e përmenda, me Malin e Zi, bashkëpunojmë ngushtë me Francën, Italinë, Hungarinë, madje edhe me Emiratet e Bashkuara Arabe. Bashkëpunimi në fushën e sigurisë aviacionit civil është thelbësor për të garantuar sigurinë e udhëtarëve. Natyra e aviacionit civil, siç është edhe vetë natyra e avionit, është shumë ndërkombëtare në thelb. Avioni kalon nëpër jurisdiksione të ndryshme të shteteve brenda një kohe shumë të shkurtër. Për këtë arsye, duhet të ketë bashkëpunim midis autoriteteve shtetërore të këtyre vendeve. Ne po flasim për normalizimin e plotë të hapësirës së ulët ajrore të Kosovës dhe hapjen e korridoreve të reja. Potencialisht ne do donim të hapnim edhe një korridor me Serbinë, dhe nëse nuk ka bashkëpunim të ngushtë të autoritetit të aviacionit civil të dy shteteve dhe ofruesve të shërbimit dhe navigacionit ajror, është i pamundur edhe operimi i avionëve nga juridiksioni serb në juridiksionin e Republikës së Kosovës. Po dhe ky nuk është vetëm problemi midis Kosovës dhe Serbisë, ky është një problem evropian, rajonal, ndërkombëtar, sepse fakti që nuk ka një bashkëpunim të tillë ndikon në vendet përkatëse, tek udhëtarët, tek organizata ndërkombëtare që merren me këtë fushë. Do të thonë, nëse do të zgjidhej dhe do të kishte një bashkëpunim normal, nga kjo do të përfitonin të gjithë, apo jo? Qytetarët pikëpara. Keni shumë të drejtë, në këtë frym është edhe iniciativa e bloqeve funksionale të hapësirës ajrore. Në BE, shtetet janë duke punuar që hapësirën e fragmentuar ajrore që përcjell linjat e kufive shtetëror ta bashkojnë në bloqe më të mëdha funksionale, të cilat nuk do të bazohen në kufit shtetëror, po do të bazohen në bloqe të cilat do ta mundsojnë operimin sa më të lehtë të avionëve. Për shembull, një avion që kalon nëpër hapësirën ajrore të Ballkanit, për shkak se kemi të bëjmë me shtetet e vogla dhe hapsira për kace aerore, i duhet që brenda një gjysë orëshi disa herë të ndryshoj frekuencat dhe të jetë në kontakt me disa njësi të ndryshme të kontrollit të trafikut aeror. Pra ideja është që hapsirat aerore të vendeve të bashkohen, natyrisht duke mos prekur çështjet të sovranitetit, por të krijojnë bloqe më të mëdha funksionale të cilat mundsojnë operim më të lehtë dhe më të sigurt të avionëve në fluturime ndërkombëtare. E kuptoj. Tritan, të falenderoj shumë për këtë intervistë, ju uroj punë të mbarë në aviacionin civil të Kosovës dhe në aeroportin e Prishtinës. Falenderoj shumë e miru pafshim. Miru pafshim. Folëm për një numër çështjesh të cilat përfshijnë që nga rritja e masave të sigurisë në aeroportin e Prishtinës, ashtu si në pothuaj të gjitha aeroportet e Evropës dhe në shumë aeroportet të botës. Folëm gjithashtu për bashkëpunimin rajonal, bashkëpunimin me Shqipërinë, me Serbinë, që do të ishte me interes por jo vetëm për Kosovën dhe Serbinë, por për në radhë të parë për vetë qytetarët. Ne do të jemi përsëri së bashku në Ballkan Magazin gjatë javës. Unë ju përshëndes nga studio e Ora News, jam Linda Karadaku. Vazhdoni të qëndroni me programet tona. Nga unë miru pafshim.